Ju përshëndes shikues të nderuar. Për emisionin e sotëm Logu, kemi zgjedhur temën për diskutuar barazia gjinore mundësi plus. Këtë temë kemi zgjedhur në prag të festës së 8 marsit, andaj sonte me ne janë katër zoja, me të cilat do të mundohemi të diskutojmë shumë aspekte të barazisë gjinore, në përpjekje për të parë pozitën reale të gruas në procesin e vendimarrjes dhe në detyrat me përgjegjësi. Andaj me ne sonte janë Sadete Tërnava Osmani, zyrtare e OSB-s, përndryshe monitoruese në komunën e Ferizajt. Pastaj Zymrite Berisha, drejtoresh e shkollës fillore Ganimete Tërbeshi këtu në qytet. Rafete Recepi Haziri, ekonomiste, zyrtare e lartë në institucionin mikrofinanciar KEP, si edhe Arta Tahiri, politikologe, si edhe kryetare e grupit të grave të Ferizajt. Unë ju falenderoj shumë që jeni sonte me ne për të kontribuar në emisionin ton, por në rand par për të kontribuar edhe për barazinë gjinore, e cila shpeshherë shifet si një sfid e ndërtimit të shoqërisë sonë demokratike. Në qoftë se pajtonit do të kisha nisur për ju, zoja Sadete, nisur nga fakti se jeni një ndër personalitetet që keni kontribuar shumë viteve të fundit në qytetin ton për të siguruar një barazi gjinore të gruas në Ferizaj edhe më larg. Çfarë mendoni, sa keni arritur në këtë aspekt? Faleminderit për këtë kualifikim të mirë që më dhatë që po mundohem që të bëj diçka për gruan në përgjithësi, në të vërtetë për barazinë gjinore në përgjithësi, me që nënkuptojmë që do të flasim për çështjet e barazisë në mes të burave dhe grave, por pasi që konteksti një përgjithshëm kosovar e veç mas niveli lokal na jep indikacionet që duhet punojmë më tepër për shkak të fakteve që i kemi për gruan dhe për vajzën, natyrisht që edhe kjo është punë me cilën për çdo ditë prej mëngjesit që dëgjohemi deri në mbrëmje hasim situata të tilla ku ka vend për, si me thanë, kontributin e secilit në këtë shoqëri. Prandaj edhe kontributi im në këtë aspekt besoj që të ketë bërë sa do pak diçka, veç mas kur ndalem e mendoj nëse ka ngritur ide për të biseduar. Nëse paka shumë mbranda organizatës të cilës i falenderon për mundësin, sepse ndonjëherë shumë gra dhe shumë bura mbranda organizatave të veta nuk i kanë mundësit që të shprejnë atë që mendojnë qoftë me anë të debatit, qoftë edhe me përkrahjen financiare, qoftë edhe me përkrahjen logistike të tjera, por duke patur këtë mundësi, besoj që deri diku ja kam arritur edhe në komunën e Ferizajt që të ngjalli idenë e debatit për çështjet e barazisë gjinore, sepse barazia gjinore është e rëndësishme, sepse prek të drejtat e njerëzit. Pasi të kalojmë në dikon tjetër, deshta vetëm t'ju të lidhë me atë që thatë, se çdo njeri, domethënë çështja e barazisë gjinore nuk është e njashme, në asnjë mënyrë, domethënë duhet të jetë sepaku e dyanshme. Në aspektin gjinor, po pasaj në aspektin e faktorve shoqërore, shumë anshme. Për fatë të keqë, unë tani si thjesht si Sadete, ndihem në shumë situata keqë që çështjet e barazisë gjinore kuptohen dhe ndërmiren dhe aktivizohen nga gratë. Gjë që edhe ka kuptim, gjë që është edhe interesante, sepse natyrisht ai i cili është në pozitë më të disfavorshme, gjithmonë e ngre zërin për pozitën e tij apo të saj. Por nuk i përket shoqërive demokratike ku ne synojmë të arrijmë dhe zhvillimeve të shoqërisë demokratike që ai i cili është në pozitën e rënd të themit flet për pozitën e vet. Duhet ai apo ajo që është në pozitë më të mirë gjithmonë ta ketë nivelin, qoftë intelektual, qoftë nivelin tjetër të njohës shoqërore, që t'i prek temat për atë cilin ka nevojë të bëhet më shumë. Në këtë kontekst, akoma mendoj që te ne, në Kosovë, gratë flasim për gratë, vajzat flasim për vajzat, dhe edhe sot e kësaj dite, kur bisedohet për këto, thuhet a ju për temat e grave. Kjo është një ndarje ashpër mbase në shoqërinë tonë, por këtu jemi pikërisht për të parë mundësitë e kapërcimit të kësaj ndarjeje. Ju jeni katër gratë të cilat keni dhënë sprova në aspektin e menaxhimit. Për shembull, zoja Zymrite, keni pas dilema ta merrni detyrën e drejtoreshës kur dihet se aty ju pret shpeshherë një proces i vendimarrjes jo edhe i lehtë, kurse në anën tjetër ka paragjykime se pikërisht gratë sikur ju mungon fuqia e vendimarrjes. Të them të drejtën, jo.
Do shta për faktin se kam bi 20 vite punë arsem, edhe e kom ditë mirë se që kam pretë. Gjithmonë jam nisë nga fakti se po t'jesh i hapur, po të dish të respektosh të që moshti kanë, ndoshta edhe shpërblehet me një farë mënyre edhe e kam gjetë vetën si kooperuese, bashkëpunuese me kolege dhe nuk e kam pas frikën që nuk kam e mujtë me e dalë. Ke hasën e paragjykime t'ile? Ndoshta... Shkurja jote për shemë Allah, është pritur atë mirë apo kanë gjallë befasi? Edhe pse në atë shkollë ka pas një traditë që ka dhecën më parë një drejtoresh? Po, po drejtori para prak, para meje, dhe më thonë, ka qenë i gjinisë ma shkullore. Me kam pritë shumë mirë, edhe pse nuk jemi njoftë me zvete. Nuk kam njoftë askend në atë shkollë, edhe ata nuk me kanë njoftë mu, po fatmirësisht me kam pritë shumë mirë, shumë mirë. Edhe tash, mu i me thonë, në liresht që kem një gjurë shumë të përbashkët, edhe një bashkëpunim shumë të mirë. Mirë këto, Zojra Feti, ju keni një përvojë edhe më heret. Shpesh erhuat që koha tranzicionit sjellë edhe disa paradokse, që në vend që të kemi një shkallë të emancipimi më të lartë, do njëherë tranzicionit din të në këthen edhe prapa. Ju keni qenë një personalitet publik edhe në kohën e para luftës, shumë më heret. A mundesh me të bërë një tërheket e tilë, kur sot jeni një institucion mikrofinansiar që nuk është të që është i vogël, ku shpesh eri keni kryo dhe punë me përgjësi? Pikës pari, falenderit që nga keni ftu, me gjithë se këto datat ose këto ditë shpesh po nga mbledhin... Këto jemi vetëm si shkas që t'jemi bashkë. Po, po është si shkas që jemi këto. Ndoshta përvoja ime është pak me e gjatë, tash e për 33 vite që kom njësë me punu, dhe në kohën kur unë kom fillu me punu si ekonomiste në vitin 1982, ka pas shumë para gjukime që për shembol nuk t'kam pranur rethi si duhet se koha e ka bot vetën. Mirë, po me kalimin e kohës, besoj se këto gjana janë te i kalu dhe paka shumë jemi adaptu dhe kemi pa numër matë matë femnave shqiptare intelektuale më ndaj. Në, dhe me thonë atë ko, gjeneratat kanë pas femnat numrume në gishta për shambull. Ekonomiste kanë qenë atëherë, deshë sa kom diplomune, 4-5 veta. Dhe me thonë, një jam prej të parave që kom fillu me punu dhe puna ime së pari ka qenë në ish kombinatin industrial Milan Zeqar, ku kom qenë e vetë mja femën shqiptare, ekonomiste, që kom shku në punë atëherë. Dhe pranimi nuk ka qenë i lesë kur tash që pranohet dhe disponimi për bashkëpunim ka qenë pak ma i mangës e tash. Për shembull atëherë kanë konsideru vetëm si një objekt ose një person që ka ardhën zyre edhe shpesh nuk kemi guzu të shprejme dhe gjuhën tonë të përshëndesmi me fjalin mirë mëngjes ose mirë dita. Rëthonat kanë qenë të tila që ne për shembull e kemi pas atë kohë. Mirë pa. Me ndryshimin e kohënave, të themë se kjo është kohë, po realitetit, është pranu ma mirë, konsiderot femën ma me namë, dhe më thonë, kur të thush jam ekonomiste, kini vlerë, kini vend shush një ku të përkra dikush, të ndëgjën dikush, do shtë edhe të jepën e pozit që e meritan të jatë pozit. Kështu që i kom kalu këto vite me sfidat të ndryshme. Zoja në tha që ka paragjykimet të kjo nuk janë për momentin, po për neve kanë qenë paragjykimet, së të kanë pranu si duhet, o dasht me, më kanë shumë kam gullëse, është ka qenë dasht me qenë shumë, jo e ashtë për po shumë bindë se për ta që me marë një pozitë. Kur unë në 1985-ën, e kom pas një pozitë, sa do që tjetë e papajtushë me regjimin që i kemi kalu, atëherë ka qenë sfitë për një femër me marë një pozitë. Atëherë unë kom më theqë komunën e Ferizajt, po aja ka qenë pozitë e 5 nivel të komunës. Do më thonë, e kom më theqë një brigatë të trive, atëherë s'ka pas numër dvogël, po kemi pasir një, ndoshta s'ka qenë ma e shnosh, po me aktivitetet dhe tona e kemi pas rinin kanalizume, dhe më thonë kemi pas një aktivitet ma të fiksum të rinis, e tash në kanë me tona pra prinia, jo pëse s'kemi lideri që në utheshin rinin, mirë po rëthonat kanë diku që tash paka shumë rinia në kanë dalë me këtë, jo prej dorës të temë në ashtë ashtë pak e vrajët, mirë po ashtë ashtu, në tash elektronika, po në e dikton rinin. Në të rështimi një kohë kur vinë shumë aspektit, ndryshimet e gjonave, dhe më kemi një shpërndarit e aktiviteteve, nuk kemi një fokusim jo, tash është kjo pëthëm që paka shumë rinjen e kanë shpërndarit në pra aktivitete ma dvogla. Në gjithse edhe sot është një sfidë në veti, është një sfidë në veti, sepse në ka paka shumë
Me thonë ka cungu koha, është pak e rënë, mirë po prapë ka cungu koha. Nuk kemi hapësit mjaftushme femna që ta tregon aftësinë e vet. Janë bë ndoshta është pak e rënë, me thonë janë bë grupe të ndryshme, mirë po çështjet partijake i kanë grupu pagës aktivitetet e gruas. Ose po aktivizohen me një grup partijak, e kanë ngushtu gruan hapësinë se aty janë më shumë nëse është çështja e punësimit, punësohen baza partijake. Pak për ibet hapsir profesionalizmit. Unë e konsideraj këta, nështë nuk kam drejt, ju më në më hu këta, po unë për është që pak gjona janë të profesionalizmit. Mirë, zoja Artan dëgjuam, zojen Recepi, cilë janë ngriti disa probleme të cilat në qënë të konkludimet se gruaja është të marginalizuar në shoqërinë tonë, nisur nga fakti i shkaqeve politike, jo vetëm ndoshta i mentaliteteve arkaike apo diçka tjetër. E ndani ju këtë mendim dhe si shikoni shikuar nga prizme që jeni edhe politikologë? Në fakt, do doja të bëja një kritik ose mund të them një sugjerim edhe vetë medias tani ku unë po gjendem. Është hera parë që marr pjesë në një debat në niveli lokal, që ka të bëjë në fakt pikërisht për femrën. Mirë më bëtë në prezentimin jam politologe që të thotë që studimet e mija më japin mundësi të japë mendime ose të shprej qasje analitike dhe për punë të tjera që kanë të bëjë me zhvillimin politik, me zhvillimin ekonomik dhe gjërat e sfere sociale. Në prizmin e përfaqësimit të gruas. Dhe pa dashur të injoroj dhe më përfaqësimin e më heshëm pikërisht në këtë emision, dhe isha them që asnjëherë nuk e kam pasur rastin të jem pjesë e atyre debateve ku mund të jepsha në fakt kontributin tim si art, si profesioniste e kësaj natyre. Por pikërisht sot afër 8 martit ku proflitet për gra vi këtu dhe duhet jap dot mendimin dhe sfidat që duhet dhe kanë grat. Është një lloj diskriminimi, pozitiv ose negativ ta quajmë, po është pjesë e diskriminimit. Ne kemi pas mysafirë gra në këtë studio dhe po, jepeni premtim publik që do ta kemi çastin që të kemi sa më shumë. Jo, asnjë gjë personale në lidhje me mua, po e kisha fjalën në sfera të ndryshme dhe vjen mirë në fakt që ka pas edhe për prezantim të grave. Në lidhje me këtë çështje në fakt un po mendoja që gjithë ajo ideja e ndarjes që ekziston mes burrit dhe gruas ka ekzistuar që në kohët e lashta ajo ndarja e punëve të natyrshme, burrat janë pjesë e kësaj pune dhe gratë pjesë e kësaj pune. A është mitizuar ky raport gjatë historisë më shumë se ajo është diçka që vazhdon në mënyrë kronologjike, me ndryshime sigurisht më dhaja, e aq më pak pastaj në kohën e postmoderniste do thotë ku femra po ndihet pak më e fuqishme, ku femra ka marrë rolin edhe për të qenë edhe vendimarrës në çështjet familjare dhe më pastaj edhe në ato politike, ekonomike të vendit edhe të shtetit ton, nuk mundem ta mohoj që çësia e saj do thotë edhe procesi i saj si faktor i rëndësishëm ka ndryshuar me kohën. Po se sa është realisht për i kënaqur ose për tonë se është arritur ajo që është dashur, mund të them në qoftë se marrim me 1%, unë personalisht e shoh me 1% shumë të ulët. Kjo për shumë arsye, e para mund të bëj një autokritik për vetë femrën, e cila mund të duket shumë absurde, por është reale. Pikërisht pyetjen që ja bë të zonjës në fjalë, a patët frikë? Ideja që shpesh femrat nuk janë përballur, jo që s'kan fuqi psikologjike dhe profesionale për të përballur me punën, në bazë edhe fizike, po ideja që gjithmonë i thon s'ke fuqi, s'ke mundësi, s'ke kapacitet, ka bërë që atë jo të ngurojë me veten e vet, dhe vërtet ta mendoj veten të pafuqishme për të menaxhuar ose për të qenë pjesë e proceseve vendimtarëse në nivelin lokal pa datë qendror. Gjithsa femra nuk bëhet faktor, që nuk kupton të ketë pozita ku poja dhe joja saj është e rëndësishme dhe pa pun dhe jonë e saj nuk mund të heci një proces, atëre femra, vetëm në deklaratat e saja, në vetëm në përtubimet e saja, sidomos me zgrave, për të cilat unë nuk jam të akord se bashku fritet për gra. Mund të themi se femra është faktor, mirë po hapësira për të ardhur shpreh është manipulizuar. Është manipulizuar, por mund të themi edhe këtë tjetër. Femra në përgjithësi është lënë hapësira, fatkeqësisht, por ndërkohë ka kërkuar hapësirë jo gjithmonë, po e cik, vetëm do thot në hapsirën vetëm për nxjerrur në paqë ne jemi, nuk kemi të përfasuara, ne kemi të drejta, realisht kërkojnë të drejtë që është ligjore, kjo është absurditeti që ndodhë do thot, shpesh është një drejtë ligjore, administrative, regulore, do thot që i përcakton përfasimin e femrës, dhe në vend se do thot femrat ta zbatoj, të kërkoj zbatimin asaj, akoma vazhdojt me ide ne kërkojmë të drejta, dhe drejta të cilat janë të njohura, si në aspektin e nivellit qëndror, pa datë ndërkomtarisht. Dëmonë, mendoni se është një moment kur duhet me ndru qasjen. Kjo është. E para, e dyta, asaj që kërkojt e drejta, të zbatojt e drejta. Zbatimi. Dhe elementi tret, i rëndësishëm është faktorizimi.
Do thot, idean që ti je drejtoresh dhe ti vendos në lidhje me disa çështje dhe fjala jote, po e them në gjuhën domethënë më thjesht, fjala jote ka peshë dhe pa miratimin tënd pro ose kundër, nuk mund të mirret në mendim tjetër, atëherë po, mund të jetë faktor femra. Mirë, bashkë për më interesën qasje Sadetit që kuar nga prizmi aktiviteteve. Shpesher, ajo që ka arta në qënë të konkludime se qështje mbetet vetëm në rafqin administrativ, jo edhe sociokulturor më tepër. Cila është rruga e faktorizimit femrës? Për shembull, keni formuar grupin jo formal të grave në kuadrin e kuvendit komunal. Ka pas shumë debate, por gjitha kanë mbetë sikur në nivel të një proklamimi, jo ma shumë në nivel të një qasi. Tani nuk mund të mos pajtoha më shumë se me artën se çfarë tha sepse preku disa rrafshe, kështu disa dimensione për faktorizimin e njerëzve, po them në përgjithësi dhe në këtë kontekst dhe për faktorizimin e grave. Ta zëmë në vitin 2000... Basatës mund të vetë faktorizohen, këto është problemi, pra arsye se hapësira është e përbashkët e veprimit. Se që duhet një rafsh kulturor për marrë në shprejhje faktorizimit. Është shumë e vërtet, një gjë është, mendoj me e vërtet si sa gjitha tjerat. Gjithë shka ndryshohet letë, por këj mentaliteti ynë si kur po ndryshohen shumë nga dalë. Tani, shpesh në për këto biseda, se lërë se ne kemi arritur mjaft ku kemi qenë, lërë se është bërë mirë se çfarë kemi pasur e tjera, si kur bien desh me zhvillimet botnore, me zhvillimet evropiane, ma dje dhe me zhvillimet balkanike këtu afer, me fqinit tanë nëse bën edhe krahasimin. Gjithmonë, në përgjësim jemi të dhe në kështu që të marim të zëm konkludime me anë të krahasimeve. Nuk mund të bëjmë ndonjë konkludim pa bërë ndonjë krahasim. Naturisht, po që se bëjmë krahasimin e të arriturave të grave para luftës dhe pas luftës, naturisht që ka ndryshime. Dikush do të thotë që ka ndryshime shumë të mëdha dhe të pa imagjinueshme, dikush mund të thotë normal, dikush thotë pak ndryshime, sepse edhe ne, si që thënë një zonë, kemi pasur ndryshime. Ne sot nuk e fillojmë demokracinë, demokracia ka qenë edhe në ish sistem. Ka aspekte edhe të krimit prapa? Po, pikrisht për këte. Mua çfarë më pengon është ajo që më duket që shpesh herë si në frustrim e si për marrim vendime, për të bërë standarde. Për të bërë standardin e letër, për ta bërë një tik që ne e kemi përmbushur këtë standard dhe pas luftës, si kur barazia gjinore me anë të kuotës e famshme, u bën një standard. U bë standard i partive politike që s'mund të garonin pa i patur 30%, 30% i disa komisioneve të veçanta dhe në shumë aspekte si kur ngeli veç përpjekje për të patur gra në lista. Numrat. Tani dikush do të thotë se aha, po për kësaj a jemi ne kundër këtij përfaqësimi, domethënë të kësaj kategorie të numrave, a flet demokracia me numra? Dhe jemi përsëri në agjendë që s'din themi po apo jo, sepse pa patur numra ne nuk mund të masim diçka. Po, ndërsa në anën tjetër, po që se besim vetëm në numra. Po, por në anën tjetër numrat nuk janë indikator që diçka është zhvilluar, sepse në anën tjetër po shohim që ne akoma ngecim jashtëzakonisht shumë për të patur gra në vende udhëheqëse. Përsëri edhe pas 15 vjetësh flasim çfarë kemi arritur, një grua sot udhëheq me një qytet në Kosovë. Kemi vetëm 2 gra udhëheqëse të asambleve komunale në të gjithë Kosovën. Nëse fillojmë tani nuk i kam numrat me vete, si nuk i mora. Nëse fillojmë dhe bëjmë tani një krahasim ose një balans, një funksionim të numrave, do të shohim se në për çdo komunë të qyteteve të Kosovës nuk ka më shumë se 3 gra që janë drejtore. Ja ta zëmë në qytetin e Ferizajt, po, në drejtoritë komunale, po flasim për ekzekutivin, atë në dhe sot e kësaj dite në komunë e Ferizajt, pas tërë këtyre përpjekjeve, kemi vetëm 2 gratë të cilat të heqin 2 resurse aty. Në para kësaj kemi patur vetëm 1, dhe përsëri sillim rreth numrave 1, 2, 3, 1, 2, 3, dhe çfarë po ndodhë, këtu shtrohen ato pyetje se ne apo e ndryshojmë mentalitetin, apo po mbesim akoma në këto numrat që knaqemi me 2-3 gra në ekzekutiv dhe me një 30% në përmbyllje të listave të partive politike. Mendoj që gjithë kësaj ngecje, sepse për mua me gjithate ka zhvillim, por me gjithate është një farë ngecje, i paraprinë dhe kjo, ndoshta ky faktori apo ideja që ne disi nuk flasim, nuk bisedojmë, nuk hapim tema për debat, kënaqemi me atë që e mbrim pak dhe themi mirë jemi ku kemi qenë. Mirë, kështu po më intereson Zoja Berisha, e konsideroni që jeni zgjedhur më shumë nga një premisë pse jeni që të bollohet kushtimisht në post me një grua apo në sens ju mendoni se ka qenë një avancim i juaj normal në punë? Ka mundësi,
ka mundësi që jam zgjedhur nga ajo, po nuk e di, ndoshta mendoj që si duket edhe drejtoria e arsimit, edhe ministria e arsimit kanë fillu me po që femrat në përshkolla janë të treguar suksesshme. Edhe besoj, unë du të shtoj se pajtohem edhe me Artën, edhe me zonjën Sadete, po gjithsesi ka femra shumë të shkolluara, edhe kur ishte fakti aty vetëm një kryetare komune femër, mandej vetëm dy drejtoresha në ekzekutiv në komunën e Ferizajt, po të nalim edhe të mendohemi ka shumë femra të shkollume. Me të vërtit është pak shqetësus fakti pse ne nuk jemi pak më këmbgulse, pse nuk jemi ndoshta jo mjaftushëm vetë besuese, se mund t'ja dalim një punë. Po ku është një paradoksin që edhe pse kemi caktuar një vlerë 30% që për shembull, nuk ka sjell kualitet në kuptimin e përfasimit. Domethën prapa të ka qenë një absurd vetveti. Gjithsesi, a ne po mendojmë se do po e sjellim me 30% që në ekzekutiv. Kush na garanton që do të kemi një sukses, që do të na vinë femrat më të aftë? Këtu e kam synimin duhet të dalte ajo se sa të sillet vlera në vend, pavarësisht prej gjinisë. Sa të sillet vlera në vend, po. Po, urna. Jo, më duhet tash të ndërhyj pak, ndoshta është edhe vonë. Absolutisht, mirë, po. Ne, kjo është edhe përpjekja, është shumë interesante që, domethënë, gratë fatkeqësisht në Kosovë, përveç asaj që gjenden para një presioni se duhet ta zëm në një moment partitë politike ose grupe janë para një presioni për të mbush standardet dhe e marrin aty gra për 30%. Por mas ndesh, shtruat pyetja se pse tërë kë presion... Ti përmbushim listat për shumë, në kuptimin po... Jo, kur të zgjedhin gratë pastaj, si kurse që është zonja në fjallë drejtoresh, ose të tjerat kur bëhen për të dhequr grupe ose për qenë drejtoresha. Është shumë interesant se çfarë presioni u bëhet atyre për performancën e tyre. Janë në shënjestër të vazhdueshme. Jo, nuk e ditën punën mirë, jo erdhen me anë të 30%-shit, e të tjera të tjera. Po për një moment, po të shikohet dhe tërhiqet diagonalet, shikohet performanca e burrave në për drejtëri, ne këtu mendoj që përsëri si shoqëri kërkojmë diçka më tepër gjithmonë nga gratë dhe i vëmë në spikam, edhe më i miri po ti jesh, edhe shkencëtar po ti jesh, dhe kudo kur vësh në spikam për performancën tënde, natyrisht do t'i bësh disa gabime të vogla. Prandaj shumë shpesh mendoj që edhe çasja në vlerësim. Një anatemim i vazhdueshëm shoqëror. Po, mendoj që është një ndjekje shoqërore. Edhe në momentin kur ti e merr pozitën, dhe shpesh nisem edhe prej veti, duke qenë grua në tjera tjera, duket që shpesh herë sikur e ndjek vetë vetën për të bërë punën sa më mirë dhe për të qenë perfekcioniste, sepse do të thonë, ja, kjo e udhëheq këtë projekt, po grua është, lere, e tjera janë. Kjo është një element që me të vërtet femrat e humbin guximin, sepse kam shumë shoqe që shpesh herë më kanë thonë, si po ja del, edhe unë nuk do të kisha mujtë me bo këtë punë që po e bënë ti. Dhe më në krimi një djenë e inferioritetit nën presion. Qësësi, nën presion të shoqërisë. Qësësi, kjo është një faktor. Qësësi, po. Rafete? Unë ju shumë e mendjen dhe gjova dhe shumë shpesh edhe pajtova. Shumë shpesh edhe pajtova. Pse u pajtova? Këtë një letë pajtoni se s'ka tjetër këtu. Jo, po përmërsisht për rrethonave, është letë pajtoj se jetojmë këtu dhe i shumë i gjanat për i shdo më nxezi, dirim mramje e kemi ditën. Ndështë e këmë gabuaj që s'këmë thire ndoni burë këtu që ndështë ata do t'i këshin repliku ma shumë sot. Në emisionin tjetër. Nuk, s'kisha me thonë bashashtu. S'kisha me thonë bashashtu. Unë shpesh nisë nga prej asaj që profesionalizmi është pika kyqe e arritjes suksesit të një grue. Këta e thamë, ka të shkoj. Pse? Është e kotë 30% i përfaqësimit grues në zgjedhjet partijake. Kur aty na infiltrohen, pa e rëndu kërkan. Na infiltrohen gra femna në përgjithësi që ndoshta nuk e kanë profesionalizmin që t'jen aty. Dhe, prej asaj mase, dikush duhet t'jetë lidere për një pozit drejtorit në komunë. Kam shumë respekt për të dy zonjat. Mendoj se bëhet një lloj instrumentalizimi i femrës? Unë po mendoj që është të shku ka kja. Mendoj instrumentalizim politik? Unë po mendoj që është të shku të kja. Kam respekt për të dy zonjat që janë drejtoresha drejtorit e komunës. Që të dyat njën e një mami lirin e një mamir, këtë jetër nuk e një mamir. Nuk qojmë pesh tash, nuk qojmë pesh asë njëra se s'du me personalizu asë tjetër. Në përgjithësi flasë për profesionalizimin e të dyave. E ditë që të dyat kanë shumë presion, sa ditja që tha, kanë shumë presion. Jo prej likojt, po për vetë vetës.
prezentimi i një gruas në një pozit është shumë i madhë. Edhe, gjdo më në gjesë ti vjen qyshko me 10 dita në sytët të tjerve. Ajo është shumë e rëndësishme. Flasë për vetën, se kum kalu në përfaza, si e kum di vetën. Dhe, ato që janë në atë pozit, janë shumë të shumë të vëmendshme. Se pozita e tyne, fjalia e tyne, prezentimi i tyne, ka shumë peshë në opinion. Unë mendoj, nëse nuk e ka mirë, kisha dasht me marsytu pëse nuk e ka mirë. Do më halë, mund të kenë reflektime vetë kofizuse, në atë koptim. Unë mendoj që kanë me pasë edhe asë reflektime. Se, ku të shkojsh, që kjo? Kjo tha, kishë thonë, ose qka ka me thonë? Ti, tash, qka do që të tush, je e kufizume prej mrapa qka do të kishë mundësi me vepru në atë pëmë. Këto janë shumë gjana që për muë janë një sfidë shumë e madhe për femnën. Nuk e kemi mas pari na, si femna, guzimin që pedu këta, ose dumën përkrame këta. Jemi mes një gjukimi për guzimin dhe për performansën, dhe më hanë për një shkallë të lirisë veprimit, për në anën tjetër dhe kemi akuza për një instrumentalizim politik të femës. Zajarta, si shikon në aspektin e zhvillimeve të politikës në kohën tonë të tranzicionit? Mos kemi humbur shumë kohë në këtë drejtim, 15 vite pas luftës? A o dasht tjenë këtë temat harruara për ne? Që të diskutojmë sot, po? Qërsa përbalim, gjithë dhe nuk mund tjenë temat harruara, se zakonisht ajo që është aktual, gjithmon diskutohet, gjithmon shifët për tjenë. A dasht me pas pritit të tjera në këtë aspekt? Gjithsa mendimet janë subjektive, sigurisht në minimale që mund të bëjmë është ta respektojmë dhe më mendimin. Në që se do flisha në rafshin personal që nuk do e bëj, unë kam komplet një eksperiencë tjetër, kam një përvoj tjetër, që në fakt në basë nuk mund t'i dhe në me asë një nga ato që tani u thanë, do të në lidhje me instrumentalizimin. Përvojët të ndryshme, për apelirisht, po nuk... Më nga po flasmi për një përgjithshme të cilën përbohat dhe mbile shpesh e bëj një gabim shumë të madhë. Kër flasë për pozitën e femrës në aspektin politik, ekonomik dhe social, shpesh nisëm nga vetja, por në fakt nga qyteti ose kryqyteti, ose nga dhe metropoli që ka të bëj, do thot, me Tiranën, në Shkupe, me rëthin, do thot, që përkufizohet. Ka dalime shumë të madhë mes një qendre... Ka, dhe haroj komplet atë pjesën atyre vendeve rurale, haroj atë gradet cila gjinë dhe thot një kushte mund të me dhe jetesit të vështirë e lemë, pastaj të flasim për avancim, për emancipim, për mendim të lirë, për zhvillimit e tjera. Faktisisht kjo arris nuk është vetëm individuale, për ka njerë merë për masë e... Sigurisht, kjo është jo vetëm individuale, për kjo është një arris e cila bëtë si në aspektin institucional, si në aspektin e krimit të politikave, shumë gjëra tjera. Mund të them se në qovë se në nisemi një farmënyre po dalim se kur viktima jemi neve, ne, femrat, edhe unë jam kundër këti mendimit. Unë nuk mendoj që femra është viktimizim, absolutisht, unë mendoj që femra, si që tash më herët, është një faktor, edhe mund të luajë rolin. Në qovë se ne dim për të cilën sa do që flitë, do thot mund të ketë edhe aspekti negativit të një qeverisit, të një gruaje, si që është Mimoza Kusari, ne dim që sukseset e saj, dhe arritë e saj për një qeverisë një vjeqare, janë sukseset të cilat janë praktike, të lakmushme, por të mos thënë, por mos thënë, në fakt se nuk është bënaj studijen për thënë unë një vlerësim, por mos thënë një nga më të mirat, po, dhe më të mirat, do më thënë për punën, për angazhimi, si do më thënë në sferën zhvillimit politik që ka bënë në qytetin e saj. Kështu që deklaratat, me të ndë vërtetën, deklaratat politike të politikanëve, po dhe të personave të cilat përfaqësohen institucionalisht, shpesh keq përdoren, keq interpretohen. Kështu që target group, çdo kush që është fytyrë publike, sidomos politike, po kapet dhe po demantohet në të mirë ose në të keq. Kështu që në këtë qasë, kisha thënë që përpos grave dhe burrat e kanë atë frikën që ka po flasin si po sillen. Në basë ideja e diskutimit se e di qka unë isha shumë kunder, po e them, për qenë e vërtet, që në partit politike, forumi gruas ndalja, forumi i gruas i x subjekti politik. Po, pa dash me përmenë, do mënë ka qenë struktura, struktura, pa ka shumë diskriminuse që në telë. Automatikisht të bënë diskriminim pozitiv që me ndohat, unë përmendimin tim është negativ. Qka nuk kuptan? Ideja që ti e bënë forumi gruas, nuk kuptan që ti e një target grup, jeni një grupacion që përndohat nga të tjere. E dy konkurencë normali mes... Fix, e para. E dyta,
forumi të rive, forumi i pleqve për bëjmë, forumi mrani subjekte dhe se cili kërkesat. Mund tjenë departamente të rëndësishme të cilat delegojnë kërkesat të veçanta që kanë të bëjnë me gratë me njërinin. Po të bësh një forum i cili mbledhet, e aqë më pak kure dhe të të shumë mirë, në mbledhen vetëm gratë dhe gjithë gratë thojnë ne jemi keq, jemi kemi keq, dhe ne gjithë e dim që jemi keq, e kupton? Ne posilim një strumbullar brenda grupit dhe ata jarë që duhet na shofin se ne jemi keq, ata kur s'pe marrin vesh që ne jemi keq. Mirë, në këtë aspekt, a mjaftojnë vetëm shembet e mirë të menaxhimit e grave që të kapërcehet kjo rrafshi i ngushtë. Këtu është problemi që ne nuk përfrymojmë e modelit e grave udhëhese për shemb. Menaxhimi i mirë nuk vjen shprehje, unë nuk e kisha ndonë në gjeni. Do të thonë mund të jesh mashkull dhe të mos jesh menaxher i mirë. Do të ishte më e mira, po. Mund të jesh edhe femër dhe të mos jesh menaxher i mirë. Aty kjo nuk ka të bëjë me gjininë, unë besoj që kjo ka të bëjë me profesionalizmin tënd pikërisht. Do të them aty ku më pyetën në fillim që a kam pas dilema për edhe unë të tregova që ka mbi 20 vite në arsim, domethënë profesionalizmi im më ka dhonë guximin edhe sigurinë. Po. Edhe sigurinë për me u bë menaxhere. Unë kisha dashur të më shtu diçka tjetër te femra, ajo që është për të ardhur keq, është që kemi femra të shkolluara dhe që janë tunajt në shtëpi. Unë në zyrën time e kam pas një zonjë që ka 7 vite që ka diplomu edhe më ka ardhë dhe më është lutë, zonja drejtoresht, lutëm. A ki mundësi, edhe mundësi që unë i kam janë shumë të vogla, ose më stëmë... Të kufizuara, në punë. Pare, për ta marrë në punë, sepse kuptohet që vendit e punës nuk ka. Këto është problemi. Femrat që janë në përpozita, unë besoj se cila është të i tregu sukseset e veta. Kudo që janë? Janë të përkushtuara, janë shumë të përkushtuara, punojnë mirë, punojnë drejtë, po çka t'ju bëjmë atyne që nuk pe kanë mundësinë? Mundësinë për të punuar fare. Për të punuar. Që këtu, ndoshta, po gjithsesi si udhëhese e këshillit të grave, a keni ndonjë listë, apo a ka ndonjë institucion tek ne, që merret me këto shënime dhe i përcjell të rrëdha, se nuk është pak për shembull një grua e shkolluar 7 vite të humb jetë në pritje. Në pritje. Ne jemi një grup jo institucional, do të një grup jo formal ta themi, do thotë që punojmë me vullnetin e mirë. Kjo nis falem nga OSB-ja dhe konkretisht nga zonja Sadeti Ternava, e cila është krijuar nga viti 2010 dhe vazhdon tej. Në çdo legjislativë do thotë është zgjedhur një kryesuese e cila ka një mandat një vjeçar, është me rotacion që i jepet mundësi ata antarëve tjerë atë janë pjesë e kryesimit këtij grupi, por që gjitha mendimet sigurisht e mendimet mirë bashkë. Mund të them se puna jo një vjeçare, në qoftë mund të themi se çka kemi më mund të më bëj është në ndryshimet konkrete të mund të jetës së grave ose të femrave të cilat gjenden në qytetin tonë, por që asnjëherë në mënyrë strikte të identifikimit të statistikave ose diçka tjetër nuk është që jemi marrë. Kjo për shkak të mos institucionalizimit tonë, domethënë si grup, po jemi një grup që punojmë dhe të bëjmë projekte të cilat kanë bënë mund të themi një grup të vogël, po ose më të gjerë, domethënë brenda qytetit tonë. Kjo ka ndodhur. Kurse në lidhje me atë... Da mund të mërë një këtë njësë për shumën të identifikoni. Po, hiq pa e marë, ne e dim realisht, ne jemi të vedishme, unë edhe gjithë grupi onë, zonja sa djetë, gjithë jemi të vedishme që në qytetin tonë, sigurisht një nga arsyet e gjithë këti migrimi nuk është luksit e pruar për dale për të pa e për të qëtit Evropën, për është pakunësia e madhe dhe të që ka ndodhur, si të bura dhe si të gratë, ja është ma pak të gratë, ku po dhjetë që gruaja në qofë të kapel me jetën familjare shpesh e diskriminuar duke më spasur pagën e vetë, e cila i sjedh një letësim ose një, mund të themi, një pavarësim ekonomik, e ka bërë që e shpesh duroj dhe dhunën familje, dhunën jo vetëm nga burri, po nga familjarë në basë brenda bashketesës që bëjnë, e gjitha këto e ka bërë që e tjetë në gjendin që është, e kjo po është, kjo është problem. Kurse në lidhje me menaxhimin, kësha dashë vetëm dy fjallë them që ku dalojnë burat nga gratë në pjesën e menaxhimit, është përgjegjshmëria. Ne, këto e dëshmoj çdo ditë edhe unë nga punat që kam edhe me burrat, kur unë kërkoj ose dua të arrij diçka, neglizhimin që e bëjnë në përgjithësi, po e them, pa dashur të mund të përgjithsoj sepse nuk është e drejtë. Neglizhimi, ideja sot nesër, kur ti dërgon diçka mirë profesionale, nuk është do të thonë është shpesh të a ka mundësi ti e ke bë? Dash me të rrezu për ku buron kjo përgjithshmëri? Pse mendoni është diçka gjenetike? Është çështje që na hap debatin shumë. E para mund të them është pak kultura jona. Të jemi të sinqertë. Kulturë do thotë ballkanike, po e quaj, neglizhenca, sidomos në aspektet institucionale, si në nivelin qendror. Këtu nuk bën përjashtim asgjë fëmërore.
Po, këtu desha të dalë, Dani. Është ideja që në përgjithsisi, që tha e Zonja, që në kohën e ish Jugoslavisë, vetëm burrat kanë qenë më shumë të punësuar dhe gratë shumë pak ka pas përfaqësim. Do thotë, akoma ata e kanë në mënyrë kronologjike atë idenë e punës, e zërinë si një pozite, me shkum punë orën 8 me 4, hajtë e pret ajo dosja mbi tavolinë edhe nesër, edhe nesër, edhe nesër. Kjo nuk ndodh te gratë. Këtë e shoh. Unë personalisht ku punoj me 50 gra, po thua se. Në natyrën e tyre. E shoh që kur kërkohet diçka, mblidhet, vendosin, mbarohet puna. Kjo, përgjithshmëria, edhe e dyta sigurisht idetë më kreative. Për qenë sinqert, ide kreative në punët e cilat kanë bën bazë edhe në nivelin pak më shumë edukues, janë shumë të mira, shumë më fleksibël edhe janë më kreative. Pa e kyçur sa detën për disa çështje tjetër, dua vetëm Zoja Rafeti një aspekt tjetër. Shpeshherë në karat të marrën pjesë në shumë takime ku i ngritë çështje gjinore. A mendoni se ju sektori privat në këtë aspekt pak sa jeni privu, nuk jeni ftu me kohë, ma shumë jenë marrë vetëm përfaqësuesit e institucioneve shoqërore publike, se sa dhe ju? A ka pas rase kur nuk ka një aftesa pavarësisht që jeni në institucion privat? Unë mendoj që edhe kjo është temë në veti, është temë në veti. Për shembull, të gjitha femrat e punësuar në institucione komunale, kudo që tjetë, janë publike, janë më afër gjithë gjaje. Janë më afër edhe aktiviteteve, edhe prezentimeve, edhe ftesave që marrin pjesë dikun. Sektori privat është total anash. Tu nisë prej asaj se... A mund të supozojmë ka shumë gra që janë... Kone në fundit, unë mendoj që ka ma pak. Sektorit privat që kryin punë shumë të qmushme dhe... Unë mendoj që kone në fundit pak ma pak hybet hapsir. Pse? Se bizneset private zakonisht po lidhen edhe punët menageriale edhe punët tjera ipet në rrethet e ngushta familjare. Pagës ka femna që për shambull, nga e që unë jam gjithë dhëtë me njështë, pagës ka femna për shambull që ka ardhë krejt jashtë familjes me qenë ose udhese një biznesi privat, ose të dikuj tjetër. Po, dikuj tjetër mendoj. Këtë jo lidhë të rrethet familjare që shkojnë. Mirë po... Mendon që kjo është një... është një temë në veti, që duhet diskutim pak ma gjatë. Anakronizmi lojit vetë, është një mbyllje, është unë mendoj që po. Për dhe marrëdhënie jo të hapura, jo transparente. Unë mendoj se po. Pse? Kohë në fundit, vetëm çështja e pushimit lehonis. Kjo është për të merë në sektorin privat. Është për të merë. Ligjet i kemi perfekte. Gjitha je votojmë, gjitha je preklamojmë se janë të mira. Në fakt, nuk janë ashtu. Kush është ke ligjin këtë rast? Këtë rast, pronansi edhe... Po. Është ke ligjin se për shembull, femrat që lindë ka të drejt me pas një vjetë atë fëmi për me rritë, se nuk është e sukseshme nëse nesër është e le fëmijën tre mujshë në shpe dhe i ka men të fëmijë, nuk morën me vepru në punë si dohet. Më ro pagën që e merë, ajo është për mjerim, ose nuk e merë fare. Në sektorin privat, mendoj. Orari punës? Orari punës, ai nuk të lejon ty me shku të fëmija një orë me në orarit punës për me pa fëmijën gratë që janë gjithë dhenja. Pastaj, çështja... Mendoj që gjitha këtu janë forma diskriminuese. Unë mendoj që janë po. Pavarësisht që kam marrë pjesë me disa debate të sekta aliansës për biznes. Kam marrë pjesë në disa takime me ta. Pronari privat e jep deklaratë se është krejtë në rregull. Në fakt nuk është në rregull. Në fakt nuk është rregull. Çfarë do të thotë, tash e kemi një rast shumë të freskët në nesër dikush që më thon ka lindë fëmijën 3 muaj, ka thonë dashë me anë punë për ndryshë të vendi punës. Branda 3 muaj. Po, ku është ajo? Ku është ajo? Nën, nesër me e lanë fëmijën 3 muajshë. Na po luftojmë sot me rrit natalitetin. Po luftojmë me rrit fëmijën, me pas fëmijë më shumë, ne ja po na cëngohet e drejta e fëmisë. Po na cëngohet e drejta me që nën. E jamja nuk është për treja po flasë. Çka është më po çka është më e keqja se ndëgjova për pozitën e gruas, po e konsideroj vetëm qytet. Në përfshatra e kemi gjendjen, u mendoj alarmante. S'kam dëshirë të më ndëgjoj dikush të fjalë, mirë po është alarmante. Kemi femna shkollume, me mund e kanë kry fakultetin, kanë udhtu, kanë bërë sakrifica për familjes, edhe sot janë shpe, kjo është një herim. Ka femna që ndoshta për ndërprejnë shkollime për shkak të kushteve. Pse? Aja ka me udhtu, prindi nuk i punon, ku ka me marra e mjetë me udhtu. Aja spaku e ka me pas hargjimin ditor 2 euro, spaku. Në këtë aspekt më ndonin që zyre për barazi gjinore... Në Ferizaj, unë zyre gjinore shumë pak ishë aktive në këtë aspekt.
Janë keq, unë e një gjitha se jam rindu këtu, jam rritë që një kope e të këtu mbi 50 vjetë, zyra ligjore miret vetëm me nëjë shumë në aspekte administrative. Me një të bim që i organizohet qashtja e grave për kur të është debatimit të tyne, pozita e gruës nuk është që une e injëroj, po vërtet është mjerushme për momentin. Vjen keq, po në vendet rurale është shumë e lanë anash. Vjen keq, është ashtu. Në qoftë mund të qasem pak edhe, sepse shpesh përkomi në fakt vetëm prezentimin e femrës në aspekti menagerial, edhe politik kisha do shumë edhe një rast shumë i mirë, një suksesi më ta marrë me zonjën këtë rast, edhe prezentimin e femrës në sferën ekonomisë, dhe thotë sa sukses ka. Shpesh i kam bë pyeti këtë pyeti që dhe sa femrat sukseshme janë në kompanitë e mëdha, janë Kosovë, dhe thotë që janë lidera ose janë menaxhere. Është një numër shumë simbolik, e kupton? Kjo të bënd të mendojsh që femrat a janë vetëm në proces aktiv ose mund të jenë menaxhere të mira vetëm në procesin teknik, administrativ, apo ato krijues për të bërë gjëra më të që të cilat ndryshojnë në fakt jo vetëm jetën e saj, por edhe të qytetarëve ku ajo jeton edhe bën një kontribut social. Dhe kjo në fakt është në një masë jo të dëshirueshme, mos më thonë që me një nivel 2-3% nga 100% i përfaqësimit të grave. Por është edhe diçka, një fenomen që shpesh nuk e themi nëpërmjet mediatikisht, edhe themi nëpër tavolina. Kemi folur zakonisht me zonjën Sadete, është edhe paraqykimi ndaj gruas. Çfarë do thotë? Në momentin që një grua mund të ketë një sukses profesional, direkt i para pa vita i mendimi si arriti ajo këtë sukses. Dhe si kur i kontestohet e? Fix. Automatikisht, në qovë se një burë mund të ketë një sukses ose mund të arrin një opozit në aspektin institucional, që të mos shtetror, për e them këtë, asë kush nuk miret po si arriti aj, cilat rruga u përdorën për të arritur, ndërko unë jam e sinqerë dhe përbëm gogja bincë nga jo që shovë nga një vjetë që unë jam i futur jetës praktike, politike, që për të reguar sukses, dhe më thonë, duhet një punë, një vullnetë dhe për të parë, realisht dhe për qenë koherente me qytetarë, për të pasë cilë është aktivitetit, dhe gradualisht fillon edhe sigurisht edhe ajo prezentimi profesional, politik, fillon edhe hapet edhe kuptohet cilë është angazhimi dhe puna jote. Në momentin që arrin, sigurisht nuk ka një limit se dikur sukses ose kulmi i zhvillimeve politike, në momentin që arrin një pozitë direkt shtrohet qështja që cilat si u bë ka që suksesme, për e them pyetja ma e parë, si erdhi deri këtu. Shpesh i bëjnë, për më thënë mua dhe shumë njerësia që unë i kam pa për ditë, të mendojnë base, më mirë është të mire me punë që cilat nuk janë, dhe më thënë, shumë të dukshme, ku ti e qender vëmendjes për të diskutu, kjo për shkak se për të rujtur kushtimisht vetën tënde nga paragjykimet, e dyta është për të rujtur vetën tënde nga ideja dhe nga familje, sepse si shumica jemi familjarë dhe kemi një familje dhe gjdo laf i tepërt është i dëmshëm psikologikisht dhe moralisht, dhe i bën që shumë femra të rinë aty ku janë, mos këtë atë guximin që ne folëm, të pjenë pjesë e përfaqësimit institucional, politik, menagerial edhe sferave të tjera. Kjo nga një mentalitet... Këto ndërthejnë shumë faktorë sociologjik. Faktorë mund të them të 80% i rëndësishëm. Po, gjithsesi, duhet të ndërlidhej me zonjën Sadete një aspekt, kena është një nëmbaj shumë debate, pas lufte pikërisht për dhunën dhe femës dhe dhunën në familje. Mirë po, sigur është hargju shumë energji në atë aspekt, jo për të minimizuar qështin, por ndoshta duke mos marrë shumë faktor të tjerë parasysh, por duke marrë me pasojnë, jo me faktor të tjerë. A konsideroni se eliminimi e shumë këtyre faktore që u përmend, ndoshta do të reflektohet drejt për drejt edhe në një situatë më të mirë kundër dhunës ndaj femrës? Në qoftë se ajo do të faktorizohej më shumë, shikoj afrim për të ardhur do të hiqej nga marginalizimi. Po. Për të ardhur ndonjë konkludim, çfarë do të thotë ai, sidomos për zhvillimet shoqërore, pa tjetër që kjo duhet shikohet në mënyrë shumë dimensionale. Nuk mund të thuhet për shembull që shoqënia, ta them shqiptare në përgjithësi, e ka pranuar në heshtje se të sundosh gruan është gjë në shoqërinë tonë. Që mund të pajtohemi apo mund të mos pajtohemi, por kjo ka qenë historikisht e tillë për arsye historike, jo që ne jemi ndryshe nga të tjerët. Por disi në mënyrë të heshtur është pranuar që gruaja do të thotë të jetë brenda shtëpisë, të jetë e sunduar, të jetë në mbrojtjen e burrit, motra të jetë në mbrojtjen e të vëllait e të tjera. Pastaj, po mendoni se s'e kemi kaluar këtë stereotip? Nuk mendoj që e kemi kemi filluar ta kalojmë, por ndoshta unë jam pak më tepër ambicioze dhe po më duket që s'po e kalojmë.
Sepse dikush ata sociologët mund ta thonë të kundërtën që ne kemi të i kaluar këtë, por unë çfarë shoh çdo ditë, aty ku jeta pulson çdo ditë, ta zëm në përqytetet e vogla, në përfshatrat e tjera, do të thotë ti e shef nga ngarendja, qoftë edhe e grave të cilat janë në politikë, madje edhe në vendimarrje, në institucione të ndryshme në momentin kur përfundon puna, në momentin kur përfundon asamblea komunale, në momentin kur është puna, domethënë përfundon, gjitha ngarendin që të shkojnë në shtëpi sepse mua m'pret ta bëj drekën. Dikush tash do të më merr për të marrë thotë, po si është e mundur, ne gjithë frymojmë së pari si qenie familjare, pastaj shoqërore e tjera, por ne kemi mësuar që ne jemi në rand të parë qenie shoqërore, ne kemi nevojë për njëri tjetrin. Dhe në çdo shoqëri, çfarë do të qoftë ajo, edhe më e ngritura, dhuna do të ekzistojë sepse njerëzit që bojnë dhunë do të ekzistojnë sa të ekzistojë njerëzia. Mirë, po në anën tjetër duhet të ekzistojnë institucione shoqërore, shtetërore, ato profesionale që merren me njerëzit dhe me viktimat. Në këtë rast azim siç e përmendët ju, dhunën ndaj gruas. Ky është fenomen në tërë botën, në vendet më zhvilluara. Por ne tani nuk mund të themi dhe të kënaqemi si njerëz, më duket keni qenë ju prezant kur mbajtëm një debat vitin e kaluar për dhunën ndaj gruas. Për hirtën e 25 nëntorit, doli një dhe tha aty, po si janë kanë shumë raste, tha, 1100 raste në gjithë Kosovën për një vit, gra të rrahura, tha, si janë shumë, shifin e tha diku tjetër. Dhe për një moment nuk ke çare pa i thonë, po ne jemi një popull kaq i vogël, tani ti llogaritë atë si do të mund, si do të mund, do të thonë që dikush ta arsyetoj dhunën në mënyrë publike, madje edhe thotë lëre mos e përmendi se ne dalim keq. Unë mendoj që nëse i zbulojmë gjërat ashtu siç janë, nëse flasim për to, qoftë nëpërmjet debatit, qoftë nëpërmjet profesionalizmit, qoftë nëpërmjet bërjes së komisioneve, qoftë nëpërmjet ndarjes së buxhetit, qoftë nëpërmjet edhe tash po e them kushtimisht respektimit ligjit, se ligje më të mira se ne s'ka askush, natyrisht që gjendja do të përmirësohet, se na jemi pak, tani kemi rini shumë, kemi potencial që secili shkon në për shkolla, në për fakultete, qoftë gratë, qoftë burrat, qoftë djemt, qoftë vajzat, dhe ti mbyllim syt para gjërave që ne i shohim që kontribuojnë ndërtimin e shtetit. Kjo nuk e di se çfarë i thon përpas mos ndryshimi mentalitetit historik që na bartet, hajtë se mirë jemi që shkemi qenë. Mirë, zërë Gjerafete, duke ndërlidhë me ata që ka sa deti, po delë që aspektet e emancipimit që kena mëndu që kena ka përcy, po delë që kemi nevojt të rikthejmë si frim emancipuse. Pikrisht, Bileone, mendoj shumë që duhet më këthy aty ku janë rënjët në edukimin familjar, sepse në qofë se një person ma shkull, një fëmi, një vla, mësohet me qenë mbi motrën, dhe më thonë, me urdhru motrën, me kërku prej saj, a i njëjtën ka me bo njësër edhe me bashkëshorten e ti. Dhe më thonë, konsiderane që ka hapsirë që duhet përmirësohen edhe kurikulet shkollore? Pa tjetër. Që të fillon edukimi qysh prej shkollës fillore? Po pra, po edhe në familje tona. Edhe në familje tona, unë kam një djallë edhe një vajzë edhe gjithmonë kam bo përpjekja që ata dy të ndjenë të barabartë. Asnjëherë mos jetë vajza në shërbim të vëllaut, po secili në shërbim të vetvetes. Sepse nesër djali im do të kërkojë nga nusja po e zëm që vazhdimisht të jetë shërbyse e tij. Të njëjtën duhet të kërkojë çdo nën, çdo prind, sepse po ta marrim për shembull prindërit tanë ndoshta nuk kanë qenë shumë të ngritur intelektualisht dhe ndoshta nuk i kanë ditë disa gjana, janë përsërit kanë shkuar si në mënyrë tradicionale kështu. Po ne nuk jemi, dhe tash duhet punojmë aty ku janë rënjët, te familja, që ata nesër t'jenë mirë të dy gjinit, jo vetëm gjinia femrore t'jetë në vendin e dur, por edhe mashkullorja, pse jo, respektit të jetë i barabartë. Mirë, jemi kryesisht ka fundi e misionit, kisha pas dëshirë të jepni ka një mendim, apo të ngjitë një qështet që ju kam betë pangritur. Zoja Rafete, kje diçka për të shtuar në aspektin emancipimit. Shumë shoqërim botë kanë edhe organizata feministe, të cilat janë shumë ma trumbetuse se të ne. Të ne, si kur ato kanë betë në rritet e grave, kanë betë në grupe, këshilë, mirë, por nuk kanë marë një fokus, apo nuk kanë marë një, nuk e në formësu një strategji pak më agresive për pozitën e gruas. Jo, rasisht në fillim e thashe, kemi ligje shumë të mira. Po, të zbatushme i kemi shumë dopta, dhe femnat, unë mendoj për qytetin tim. Pa ka grupe feministe që mund me ngritë zërin edhe që mund me qenë trumbetuse ose me ngritë vedien dikujnë ose shoshri që na jemi këto.
me alarmu opinionin për shumë qështi. Nuk e di pse jo, nuk e di pse jo. Ndoshta s'po ka lidere, kush më na udhëheq, apo ndoshta do të qëtër kusht mendoj për neve. Për fund, nëse është fundi që mujna me diskutu, unë mendoj se vetëm kjo ditë, ditë e 7-8 marsit, është e pakt me diskutu në mes veti, s'po ku ne gjinja femnore, ose për mjarë uru njënës urime 8 marsit ditën e krusë. Gjusëse. Unë mendoj që është pak. Konsideraj dhe shpresaj që vitet në vijem, apo kohën në vijem, na demantoj këtë urim në mes veti edhe këtë takimet tona që janë për të mirë. Mirë, Artan? Shëhë mundësi trejat faktorizimit gruas? Për të klesheve, për të klesheve, tash në qofshin politikë, qofshin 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 qofshin. Në një fjesht shprese, më vjen gjithë gjithë ditë më shumë gjërsa unë po balem me këto sfida. Dhe po e shofë që në qofë se femra ka vlerë dhe ka kapacitet, jo rallë herë ajo po jipet hapsira. Për qene sinqerë, do thotë, një nga raset për cilën unë jam falenderuese për hapsirën që më zhdonë, mu si artë, hera, do thotë nga fundi, po e them unë aspektin personal, është që vërtit më zhdonë hapsira për të dhënë kontributin tim profesional, do thotë nga aspekti zhvillimit të politikave, për të cilën unë janë në njëse. Me një kolektiv ku janë shumica gra. Shumica gra. E keni zbatu këtë qasë që ju të krijoni hapsira për atu? Po tani të flasë për vetën është një modestie e pruar. Po më dojnë kuadrët kompetencave, jo jashtë atyre. Po dojnë një prej edukatorëve të jetë burë? Jo. Të ndryshohet klisheja që një gjithë. Para punës, këtë e kam mendua në fakt që ta kemi edukator burë, për nuk ka asnjë që kam baruar për edukim. Jo, jo. Dikush kishte më thënë se rojet e objektit janë burë. Së është ajo? Kështu që rojet e objektit i kemi burra dhe shtëpiakun e kemi burë. Do të ishte interesante, po që se hapni një komision. Ndoshta kjo është një klishe e lojet vetë në aspektin tjetër. Kërë jam duke imshuar faktit, dhe të shumë ideës që të regohet cilësia, sinqeresht, të hiqet ideja e kuotimit, të hiqet ideja e përfatësimit, të mburim me numrat, po të vi koha, në qovë se burat nuk përra i bëjnë fushmelule. Kemi frikë për mungesën e përfatësimit. Po, në qovë se burat nuk përra i bëjnë fushmelule, rrugën tonë për të arritur, s'pakut mundohemi neve që me vullnetin dhe me dijen tonë ta të regohem që ne mundemi dhe herë të kur do jam e bindur që ka përtar dita, në mos tani shumë shpejt, ka përtar dita që kanë me pas nevojën tonë dhe për profesionalizmin tonë, si që po në athirin dhe në athrasin prapë, për diskutu dhe për... Mirë, Sadetit Pibjene ka fillu edhe me mbaru, ndështëta emisionin? Dhe Sadetit? Mirë, une prej, tashtë e to që është e të barazi zinore, vërtit të marin orë të tana për të zbërtyu se janë shumë komplekse dhe shumë interesante. Të e bë pjesë e përdiqëmëri, si duhet, po? Pa, pa, pa. Dhe me një fjallë kësha me thanë që prej kretë vërtimet mija mendoj që demokracia është një ndër detyrat më të vështira dhe më interesante dhe më komplekse që në liri duhet i kryem. Po, gjithësësi pa përfaqësimin e gruas nuk është e plot. Dhe natyrisht pa përfaqësimin e të gjithëve, në këtë rast dhe të grave, të të rinjeve që unë e bëj apel të të rast, të rinjë djemët që të bashkan gjithën kampanjave, për të qenë kundër dhunës ndaj gruas, kundër dhunës ndaj nanës, ndaj motrave, ndaj bashkëshorteve tjene. Ne nuk jemi populli dhunëshëm, as njerë historikisht kemi qenë, pra ndër pse mos ta bëjmë edhe këte në përditshmërinë tonë. Dhe me këtë rast, i thras, po ashtu edhe gratë që tjenë më aktive dhe më insistuese edhe në politikë dhe të mos shërbehen të tjerët me to vetëm për gjatë kampanjave zgjedhore që i kanë. Duke shpëndar një urim e nëmën tjuaj për 8 marsin, një urim të përzemër për gjitha nënët dhe gratë tona, shikos të ndëruar mbyllëm këtë emision në prag të festës së gruas 8 marsit, duke uruar debatuese tona dhe duke uruar që herave tjera të kemi një përfaqësim më dënjitoz dhe më meritor të gruas në shoqëri. Natën e mirë dhe ju falënderit.